për marrjen e eurobondit prej 650 milion eurosh do të hyjë në fuqi më një herë. Presidenti Ilir Meta ka ndryshuar qëndrim vetëm një ditë më pas duke aprovuar kërkesën e kuvendit. Burime nga presidenca bëjnë me dije se kreu i shtetit ka dhënë pëlqimin për këtë projekt ligj, pasi janë vënë në dispozicion të gjitha shpjegimet dhe dokumentat e kërkuara për eurobondin. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi pas votimit ka pranuar se në kuvend ka mbërritur edhe shkresa e presidentit. Dhe mbi bazë gjithave këtyre praktikave, sapo ka mbërritur pëlqimi i presidentit për të hyrë ligji me, ka dhënë pëlqimin për hyrjen me njëherë në fuqit të ligjit. Ministri e Financave dhe Ekonomis Anila Denaj ka shpjeguar urgjensën për të marrë sa më parë këtë eurobond me faktin e interesave të favorshme. Në javën e kaluar, Maqedonia e Veriut dolin në eurobond, i cili u vlerësua i suksesshëm, ku interesi i investitorve ishte më tepër se 4 herë në raport me vlerën e synuar. Maqedonia e Veriut mundsoi emetimin e eurobondit të 7 me vlerën e 700 milion euro, me afat maturimi 6 vjeçar dhe normë interesi 3.67%. Ky emetim na jep një sinjal që tregjet financiare janë në një farë stabiliteti pas luhatshmërisë së lartë të hasur pas përhapjes së Covid dhe se jemi në një moment shumë të përshtatshëm për ta emetuar atë. Shqipëria do të marrë një borxh prej 650 milion eurosh në tregjet ndërkombëtare financiare, ndërsa koha e maturimit parashikohet që të jetë 7 deri në 10 vite.